Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Direkt vetëm për atë, në të që vetë i gëzonte është e ka zën ankti, sigur e ka zën me rakue. Po, tani fatin e jetë. Duhet si presion. Shive rastësi njëtësore, dhe më thënë, gjithë kohës, a i thoshte, ua, nuk më duan, nuk më duan, nuk më duan, tani që erdhi diku shetë, tani, tani sikëve, të në shikon, ma shtrusë. Po, tani dhe pse bëm presion, pse bëm presion. Po, tani, po, dhe presionin që ua bën të tjerve, kupton, tani presion. Unë së të tjeki, unë nuk e tjekë më, dhe unë kam një parim që më që e mbyllë një histori me dikë, thjesht mbyllët edhe, dhe më thënë, as nuk e urej, as nuk e du. Ja, ja, di, di. Ka punë të vetë, ka punë të vetë, nuk jam që e më urejti, se thash jam lidhje dhe jam shumë e lumëtur me personet që jam. Po ti se ke urujer as i njerë atë, dhe kur kishe mërzit me atë, s'ke pas urejti, këta, kjo është merita jote dhe unë të kam vlerësuar edhe për këtë që gjithmonë. Unë asë një person nuk urej. Unë nuk është se kam djek emisionin, po ta thash kur bëjmë tak edhe kur lexoj komentet, që thonë për shembull ajtë se ty për shembull që më thoshin një mashtruse, jo këte, jo ande, jo, hë? Edhe tani shiko dhe me thashtë i zotit i sjell gjërat në jetë, e kupton? Se dikujt i thoje ti për shembull të rrugë kush që donë bën interesantin, edhe kështu që del bje me këta brënda, do më thënë. Kështu që dhe ti, pavarësi se vajtë e kohë që s'ke kontakt, i do të mirë në ati, do më thënë, për në respekt e asajt që ke një pasur bashkë, pa tjetër. E kam një parim, për shumë nëse mu më del, po supozojmë TikTok, që më del ftyra ti, unë s'kam pse, për shumëll, po them ta përshty, se unë se jam askush me përshty askë, ja, po ja, ja, ja. Ta përshty, as ta shaj, as ta shaj, as ta do me thënë, veç vazhdo njetën e vetë dhe kaq, se tjesht gjdo person ka të të tush botën e ti dhe unë thash nuk kam urrejtje në shpirt, ash më pak tani që tjesht jam e lumtur me jetën time, po dhe që e vetë mora si rrasë të ma përmënde. Edhe nuk më dikon fare, edhe këmë arkyrë e këtu në komentë, së më dikon. Po ja. Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona.